Pár sem deyð ég út og vera hún ég um sjúki, svo þér að það hlut Arsenal vs. Basel. Það sjúri út að vera skapana með eins og að hann sjálfs að vera fyrir þú að ég. Leitar þjön, þó björste leitari í Arsenalit, Sulmi í Arsenalit, Sanchez, Spenina þess, kommentatorin, spikirin. Emel Mrojtja e Baselit, kvejete 2-1, 1-1, përbëjmë një 3-6, 2 plus 2, 1-1. Tenton me da dhën gol, Sulmi Baselit për kur gjo. Ta ndreqin frizurën pak se s'kan shanca. Tencmat, krosot e Messi. Emel, bez pushori Arsenalit, e si të zhik. Kvejete, kjo averi tjetër. Përët kështut e merë Sulmi Bazelit të në tërë me në dhënë gol, po sen nuk ka shanca e këthen topit të Messi mbrojtja e Arsenalit. Shkojmë tjera me komentu lojen, është Sanchez të në tërë me krosu, po kur gjo ka dole. Shka ki bo mortia ver, Nisani, sponsor internacionali Champions Ligës. E ka partieri i Basilit. Basel. Ka mbrojtja par, shkon të mbrojtja e dyt. Pi mbrojtjes dyt, shkon në sulm, direkt topi. Po jo, e merë Uzi. Se di kush është sulmusi. Shtaci i Basilit, 5-6 meqi. E zgashi kuj ku ka shqiptar, në Basel për një ka një shqiptar. I kina taku 2 shqiptar shak. E merë mes pushori i Arsenalit. Brojtja o shumë e mirë shak të e përte. O të tentu me sulmu averat e Bazelit, jo shumë të mirë averat, mbrojtja e Bazelit, te për e mirë është topin o të e mojtë, shumë mirë o të e posedu, po të ndonë me morë Guardian 100 edhe Guardian 100 vu. Gabimi i mbrojtjes Bazilit, po atë ga pimin e përmison, me njerë e pasot e bez fusha Bazilit. Kthejet me lojtar të Arsenalit e marrin topin. Kur gjo shumë, te për kur gjo hiq. Mrojtja Bazilit e ka ollo topin. Tenton me pasu me kërësu. Shuton sulm, Bazelin sulm, po sen së mbon. Krosojnë lojtate Bazelit, po iq, kur gjo, haro pikop. E merë sulmu si Bazelit, po... Partieri Arsenalit është shumë i mirë edhe mbron topi. Kthejet, mes kush topi apet, topi shkon. Pak para me s'fushës. Si më s'pallon kër buk lejtar të Arsenal i qëpë, definitivisht. Sanchezi, tenton, lyp, po ala kurgjo hiq. Singler, kurgjo. Sanchezi, kurgjo shok. Tepër i doptë. Si mos po angër bukë. Po mbrojtja e Bazelit shumë i pokalzohet. Qyshe u pëtopin. Mbrojtja e
Arsenalit. A pete hub topin, bez fushore Arsenalit. Këlejhëm, te. Okej, shumë mirë të shku. Shkall të bom brojti Arsenalit, po do gjithë topin në aut, po pëtutën zara. Se po presim pjesën e dytë me lënë gol për kur gjohë. Qëfar, golin a ka në lënë? Pas a ka lënë golin e forë. Qështu që fë? Plash, a i shqitori më të ka lënë gëzoga në bak. Një me zero Bazili shok otu në rep. Se otu në rep se di. Kape topin. Në tonë të Arsenalit si më s'ma ngër buk. Vetëm përrim në sun. Ngoni mërë pak, që shkajmë të punë njerë, që fa lojën të i lujt. Pas për vjen mora. Dhe një me zara pjesa për kryot, shkojmë njerë të pjesa dytë. Dume një, përpojmë një treshqe. Dhe sejna në akullin, 2 plus 2, e bojna në akullin. Adhe, Ramsi. O të rëzum mbrojtja. E kësa ekipës dhe një me një e bojna, lojtar të Arsenalit. Pa në fund, një me një mbrojtja Arsenalit ka bo një mbrojtja Paez Bazili ka bo një gabim edhe pepet e këthen topin të mbrojtja. Bazili lu shumë mirë me mbrojtja, vetëm pasa o të lujt, shumicën e lojës o të bo vetëm me pasa, kështu që po tentoj mu këthy. Po të tënë më këthy topi të përpunimi i pasëllit. Po, kërgjë. E upin topin sulmi, jo, mes pusha Arsenalit. Mes pusha Arsenalit të tënë kërgjë. Le, hajt, le, dhe të këzohëm pak edhe ata. Shpëm në vëzëm. Shkajnë të bëllë e tërë të Arsenalit të tërë. Këshyre. Good run. 5 lejtore të dosht mi kalu edhe gol jem. 2, 4, 5, 6, 7 lejtore ka kalu. 7 lejtore shok, 7. Që e sa lejtore të ka kalu? Ja futëm 7 na palit e baj. Edhe partijeri 8 lejtore. Që e një shok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 lojtarë. A për më gjejmë edhe njerë? Tërëp, 9. 2 me një. Ozilje ka shumë asistin e mirë, gjithë ka edhe 5 qysh përshijet. Shkojmë na me... Pshu! 3 me një, 2 me një, përpojmë një 3, 6, 2 me një, 3 me një, e bojnë në akulli, 2 plus një, e fejnë në akulli, jo e gjys. U kryt, ta shirë atë lytë, vetëm ljoja me pasa. Ata s'ka shatë, e opi me një gol kështut për me siguru, a dish Champions League-en ma, e pas gola ma shumë din list. E thejnë në akullin! Uff, qëpa mbrojt e ka boj? Partijeri i Basilit është shumë i mirë.
edhe ti jenë to, baby më sarro, kuto, edhe kuto, visi formula një, kuto, edhe kuto, kotër një, kotër një, kotër një, kotër një, kotër një, edhe partjeri i Arsenalit po gëzohet. A këshim që ka po pojna? Lëve tjetër. Faull në sulm. Suchi. Apet shtyhet sulmi i 2 plus tjo. 5 e 1, 1 me 5, 10 pa djekës pa djekës. U krysho. Iq mos dojna me nga gola. Iq. Po vetë përshkoj. Lojtorët e Bazilit si mos mangër buk. Arsenali po këthejët në akcion. E merë mbrojtja Bazilit. Shkon të mes fusha për lot me lojtorën Arsenalit. Po mbrojtja Arsenalit e merë topin. Këthejët me sulmin Arsenalit. Sulmi Arsenalit tenton. Mi kalu 70 lojtorë. Po si bëhet sen. Tenton këcen në qprastën edhe kur gjo. Shumë lojtarët para gollit të Bazilit. Mesut Ozil! Ale Macki. Tentojnë. Pak, kështu, se së prejme në këto kështu. Tentoj lejtar të Arsenalit edhe për një gol, po kur gjo. Minuta të altenit, lejtar të Bazilit, po këthen me loj. Shancat e rrugjes kanë më ata gol me lën. Topi për Ramzi. Ramzi e up topin nga... Shuti, shumë i mire Arsenalit. Këthen me pjesën e... Faull në sulm. Ka tentu diçka me më bëhë. Shumë partjeri të lëllëshëm po bënë pasa në para gollit vetë. Nëse me krosu me bëhë. Kontra, po jo. E marrin topin lojtarë të Arsenalit, këthejet me... Në topa dore 2 plus 1, po bëjmë një 3 shqe 2 me 1 kur gjo tash për tash e thejnë në ankullin 2 plus 1 5 e 1 shok si avljen e në nivell me edhe na s'po mujna ata da shta da rasi ku pe dina. Pak i kina lujt qështë duhet që u kry. O, ata e ka topin e fanje. Da shta kini shonca, 5 gola vidon për 2 minuta. Jo! Po del edhe që përshqit edhe partjeri i Arsenalit po tenton, apet po del edhe i me luft lujt për s'ka shonc gol me hi, po hini! Që ta shqyshe me rëtupin që se këthen në mes, që? Lëtarët e Bazilit kanë tentu diçka me vërë, po si ka lejtë që ajo 2 me 1, përbëjmë një 3 shqe, shok. Parmëra që ju ka përqyë këj video, sukon diçka kështu vetëm u konë për një sen tjetër edhe për fund. Masarë me bo like, share, comment, subscribe, më buqë e kini. Qëtu të da du të me abu qëtu.